could find the words to describe you now as I'm lying next to you. Në YouTube-in tim të erësi Amit Beja edhe të pazarit tim të hënës. Unë adhuroj të bëj pazarin të hënën, nuk e di mi jep një lloj reseti të javës dhe përveç kësaj më kanë vënë edhe në punë të hënën, që kështu ora është 2:30. Unë duhet të tregoj pazarin, ta sistemoj, të haj bukë dhe t'i kim punë se jam në orën 4. Kisha kohë që nuk ju tregoja se çfarë kam bler, që kështu po ju tregoj, duke qenë se kam bërë pazar edhe 1-2 gjëra për 1 majin, duke qenë se tash të dy jemi punëtor, mund ta festojmë se bëj shaka, por të bëjmë diçka. Mora qep të njom se do bëj japrak dhe mora, besoj se kjo është si tip pazi, vajtat e turku bëra pazar, mora këtë qethe egër, lakre, mora boronic, gjithashtu këto janë të gjitha të turkut, spinaq kështu si fshatim edhe, mora nene gjiko se nane, si të doni quheni, mora ca domate jeshile se janë shumë të shishma kur i bëjmë pinca, pinca si quhen ato, se kam 2 aty, t'i bëjmë sot në darkë, se nuk bëra e gjellë që kështu ato janë të thjeshta dhe i bëjmë në darkë direkt kur të vim nga puna. Mora kadaif, do bëj një kadaif, nuk kam arra, do i marrë të arrat, po nuk e kam shumë qef kadaifin me arra, ose me pistaki e kam shumë qef shu të thjesht me gjallë. Do e bëj për 1 majin kadaifin, tash po bëj një ëmbëlsirë jemi që jemi. Tranguj, këto janë shumë të shishëm, 3 euro ishte kilja. Mora tjetër, gjethet e japrakut, edhe e pyeta a sillni gjethet të freskëta japraku? Jo, tha, nuk sjellim, tash okej. Mora fërges, se do bëj pak fërges, po. Mora gjizë, se do bëj pak fërges. Mora një djath kaçkavall, kështu se kemi qef si unë dhe Andi, dhe ai mund ta marrë me vete në punë. Mish të grirë 1 kile, lope, 2 oriz, këto më pëlqejnë, kam provuar shumë, edhe ky është ndër të preferuarit e mi për tava, edhe për japrak, kështu. Edhe ai mahmuti më pëlqen, por është shumë i shtrenjtë edhe është shumë i zgjatur si oriz. Edhe speca, se një shoqja ime që shkurte, me atë e bën japrakun, edhe asnjë mendoj se asnjë nuk bën si japraket e mamit tim, se shumica i bëjmë pa mish, edhe mua nuk më pëlqejnë ashtu. Mua më pëlqejnë japraket me mish të grirë, me shumë erza, pa hurdhër. Do më thënë kështu jam mësuar unë, nuk thënë se të tjerat janë të këshia, por mua personalisht më pëlqejnë japraket e mamit tim dhe unë ashtu i bëj. Rukola, brezaula, sepse kjo është me viç që të bëjmë pizzat. Pomodorini, gëcot, 2 gjalp që të bëjmë kadaifin, një mini mozzarella di bufalo, bufalo është kjo. Po, bufala. Se i theva, qyqa. Një majonez me tartuf, edhe një shalqim mikroskopik. E mora, se mora nepsi. Këto mora dhe vajtë ndiku të 70 euro të gjitha këto. Por më saroni, vetëm japrakët kushtonin 6 euro, kjo bazua. Tash po i bëj, sepse kam pas shumë foto online, jo kanë sezonin, jo të gjitha, edhe barishtet kishin dalë, thash, erdhi koha njerëz të bëjmë japrak. Do doja shumë të dija një vend ku ka rrush, tash që e mendoj është një fshat këti nga Gjermania që ka gjitha do breshta me rrush. Do kënë qelur gjethet, andaj ti këti mbleth mund sa. Se tjetër lekës. Feeling different, looking for a reason why this feeling keeps on coming back to me. It's hurting me, disturbing me. Thought it was a warning, looking for clues to see the truth, but it was just deceiving. Tell me why it has to fuck my night up, even on my nights off. I can't even rest up for the morning. Tell me why it has to fuck my night up, even on my
YouTube, sot është e martë, është dita e dytë e vlogut, unë hunsjova që dje në darkë kam nisur duke pastruar dollapin, isha edhe në punë dje, po isha në adrenalin high, du më thena puna, kam punuar deri në ora, mbarova në orën 8:30 erdha në shtëpi, pastrova që ato rroba sepse kisha larë shumë lavatriçe, i palosa i vura në përvënde deri në ora 11, se kisha 4 lavatriçe, se i kam ndehur këtu jashtë, poshtë, edhe që më mbushur plot. Sepse unë dhe Andi mundohemi që të shtunën dhe të dielën mos të bëjmë shumë punë, sidomos unë, mos të bëj punë shtëpie, që të kalojmë sa më shumë kohë bashkë, se dhe ato udhëtimet që bëjmë të dielën, ikim në mëngjes e vim në darkë dhe kur vim s'kemi nerva për të pastruar dhe për të rregulluar, edhe mundohemi që t'i kushtojmë më shumë rëndësi njëri tjetrit, se punë të shtëpisë këtu janë dhe të martën. Ja ku janë po më presin mua, ishe mbushur aty plot me rroba. Këto këtu janë kartonet e mia të postave, të PR-ve. PR-e janë dhurata nga brandet që unë duhet t'ju bëj foto, t'i tregojnë. Këto janë gati të gjitha. Jo gati, po të gjitha janë për Instagram. Asnjë nuk është për YouTube, se shumica të PR-eve funksionojnë me Instagram, me YouTube janë pak ndryshe. Edhe kanë ngelur këtu. Në këto unë nuk kam treguar vetëm Polo Clubin, ca ua tregoj, ca s'ua tregoj, varet se si ma jep edhe mua. Sot si e martë, doja t'ikja pak në treg, sepse bëhej një treg me të përdorura, duhet të gjenja ty zbukurime argjendi, edhe pse kam plot, edhe pse kam aq shumë sa do dalë edhe unë një ditë në treg, por do ju them, sepse kam darë mendin që do dalë o këtë diel, o të dielën tjetër, dua të dalë këtu në Dortmund, tregu kushton të diku të 11 euro metri, të dalë kot me Andin gjithë ditën, kemi atë që varen rrobat e kemi poshtë, na duhet vetëm një tavolinë importative, po ndoshta e gjejmë me të njohur, i pyesim shoqërinë, a kanë, s'kan. Kështu ka qenë dita, dje isha në punë, u lodha, kishte goxha shumë punë, takova edhe një zysh që më ka dhënë mësim, që më ka dhënë pjesën, që më ka dhënë provimin e Leben in Deutschland, por që ishte dhe zyshë e shkollës time dhe më tha, sa më mirë për flet gjermanisht, tashi ndihmova edhe 1-2 klientë edhe kur i ndihmoj dhe unë i kuptoj se çfarë ju them gjermanisht, nuk ka kënaqëri më të madhe. Ça më pyeti ajo është ku janë qeset e plerave, dimyltyte. Të tregoj jote. Për zotin janë ca gjëra janë aq të vogla, aq të parëndësishme, por janë në ca momente që thua djesh kaq shumë edhe dje, u lodha në punë, unë ndjeva dhe pak keq se e kam thënë disa herë, sepse nuk e kuptoj gjermanishten, të them të drejtën, edhe thash Andit nuk e di a ja vlen, a duhet ikë në punë, se 4 orë gjysë është, më ngjan se ku më stresonte, nuk e di, unë mblodha, di edhe nisa të qajt, nisa duke qarë në gjithë akumulimin stresit, në këto gjërat, kështu, domethënë nuk ishte asnjë gjë për të qajtur, por prap më ngjan pak vetja hipokrite, me thënë të drejtën, se po para dëgjoja njerëz që thonin kështu dhe thoya, pse bëjnë kaq dramatike, po ja, kur je vetë në vendin atyre personave, ore u bën ka, po edhe juve njerëz, mos bëni gabimet që kam bërë unë, mos gjykoni kollaj, sepse më vërtet ka momente që njeriu mbushet edhe e plasa të qajt, i thash Andi dua t'i në shtëpi, nuk më rrihet këtu, a i ke pasur si kalamaj vogël, edhe atë që më të qapate, sepse unë blodha, po i thoja Andi që nuk më shtyhet, nuk më bëhet, edhe a i se qa po më tha, si su lodha u gru të fol, edhe unë blodha aq shumë, se isha poshtë e kela të merja lavatriçen, sa nisa të qajt e kela, edhe ta shikoj kujtoj duket ai shumë qesharake, u si kalamat 3 vjeç shtytën, nuk dua të rri më këtu, dua t'i në shtëpinë time, të gjitha kështu, edhe ai që më rringeli kështu tha, po kjo çfarë? E mua Andi, am se do bëhet më mirë, edhe pastaj erdha në shtëpi, edhe lexova një mesazh në Instagram, e më kishte dërguar një gocë që edhe unë kam punuar si ty për 5 vjet, edhe të gjitha kështu, edhe thash, kjo është një shenjë se kjo është një shenjë që njeriu nuk duhet të heqë dorë, edhe duhet të përshtatet, sepse dje po i tregoja Andit që kisha mësuar 7-8 fjalë të reja në punë, edhe po ja tregoja me entuziazëm, pasi qava këto të gjitha, pasi mi dhërrita të trurin. Thjesht doja ta tregoja që ndonjëherë njeriu ngarkohet njerëz, ngarkohem edhe unë, ngarkoheni edhe ju, ngarkohen edhe burrat, ngarkohemi të gjithë. Thjesht janë momente të tilla edhe duhet i bëjmë pak më shumë fani me njëri tjetrin, pastaj
edhe të tregojmë, edhe të themi që po është e vështirë të nisësh një punë të re, sidomos në një shtet që nuk dëgjohen. Work is almost over, summer's getting closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders. Më duket mua vetja, ngjaj pak si Donald Trump me këtë kapelen dhe këmishën kështu gjatë fushatës së tij elektorale. Mua më duket sikur po. Ikim. Need for sight, then behind the line. In the corner of the crowded room, your eyes, mine. Is it? Conversations fill the air. I don't know your name. It's already carved in Me mua njerën s'ka histori, o më ndodhin vetëm mua, o nuk e di, vajtat e tregu, por nuk ishte treg, ma kishte treguar Google i gabim. Ishte një fush golfi dhe më imagjinoni mua atje me këtë çantën e verdh, me kapele dhe tupak ku është tregu, hya andej, hy këtej më shkonin dhe ata burrat që losnin golf, thash. Më gjeti, thash. U ktheva nga erdha dhe ika. Por është një dyqan në Dortmund që ka kështu si gjëra antike, si antik shop. Edhe mora disa pjata, se për këtë vajta edhe në treg, por t'ua tregoj. Janë super yllë. Janë këto, shifini? Sa e bukur. E mora këtë, se duhet të bëj japrakën këtu, ka marrë pjatë kastile për japrakët, por mendoj se edhe për një banana bread, ose për ndonjë kek, do duket shumë bukur, edhe duke qenë se ishte set i madh, por unë shumë pak gjëra mora dhe këto filxhanët e vegjël, njaku është një zot i burr, mora tjetër, filxhanët kishin edhe pjatat e tyre, gjithashtu të vogla, sa bukur. Më pëlqen se janë të bardha, por me këto shkrimet e vogla shumë. Shkrimet, këto janë si tip flutra, lule, nuk e di çfarë mund t'i quash. Edhe mora dhe këto dy pjatat pak më të mëdhaja. Këto mund t'i shërbeje edhe kështu. Ose më vjena një mik të ndihet shumë special, kafe mbi pjatë mbi pjatë. Por, thash, mua më pëlqejnë edhe i mora të këto zgjodha nga seti. Kishte edhe një pjatancë për kek, edhe ndoshta me 99.9% jam penduar që se bleva dhe atë që të ngjante bukur si set. Po i kuaj mua betashi, ka që aty nuk i ki prap, se përtoj. Ja, mora tani do vë lavastoviljen, t'i lajm, do bëj japrakun, edhe duhet i këtë marrë një lavatrice poshtë ande, sepse jam kënaqur të inde këtu në tjell. Duhet të bëjmë dhe gati, sepse me datën 1 maj duam t'ikim diku shumë special. Afër është, një 3 orë gjysmë larg me makinë, por dua t'rregoj. Ka një nga ushqimet tona të preferuara, por dua t'rregojmë kur të ikim. Ne është si surprise, si a little getaway. Do jetë një getaway, si një ratisje kështu e vogël unë dhe burri, jo se ne na duhet një arsye, po duke qenë se do jetë 26 gradë, do jetë gjitha e vap, tham, pse jo. Ti a e dini, por unë nuk e dija, që aspiratorët që janë kështu hap ka njerëz. Edhe unë kam larë atë rjetën që ishte për aty zhull, sepse 2 vjet unë nuk e dija që ishte hapur, nuk dija ta laja, sot po tentoja ta laja këtu, edhe u hapa ajo, thashe, mos e prisha, thash. Më vajti dhe tensioni 20, vajti tensioni 20 të kontrollua atë. Jo pse kisha prishur, thjesht ishte për të hequr rjeta, hapet kështu, rjeta hiqet këtu, merret dhe lahet. Kishte lezet, për ta provoj njëra punon. Po, punon. Punon ka një këtë më shumë. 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 Punon ka një këtë më shumë.
Shu lava dhe aspiratorin më ka kap frymëzimi për punë shtëpie. Sundown and salty cheeks. It's not a cute look getting kicked out of the bar when you're no longer 19. Still acting like a child, feeling like nobody gets it. I always start these fights, don't hate my guts right now, 'cause I'm still figuring it out. You're the silver lining when I can't seem to find it. When the whole world is against me, you're not. And baby, you're the bright side when there's no God in the sunshine. You're always around to pick me up. You're the silver lining. You're the silver lining. Small talk on busy streets. Right now I don't even know if I deserve you. Prova sa unë e di, bëra ja prakun, mu këputën duar ca të vështira janë që ti këshu ti mbledhesh. Bëra edhe një kek të vogël, një tort më saktë me krem pasticcerie që e bëra vetë, kurse pjesën e tortës si tart e kisha bler, e bleva sot te një furrë buke këtu që është goxha e vjetër, ka një 150 vjet në treg, edhe tashi do lahem se vjera ushqim. Por doja të tregoja që kam nisur një firmë të re për flokët, po provoj më saktë era e tretë që e përdor. Shampua nuk më bën shumë herë, male flokun si me këshu, si jo shumë të pastër rrenjën, sepse unë shampua që floku im vdes dhe mbaron është kjo. Ja, për këtë do floku im. Por unë nuk dua ta përdor atë, sepse kam lexuar që ka disa kimikate që nuk janë shumë të mira, edhe dua të përdor sa më shumë produkte natyrale, por jo, floku im do atë që të ndihet i pastër. Këto janë shampo që kam përdorur 2 herët e fundit, me shumë mundësi shampon doja pasojandit. Thash, floku im është pak si probleme skalpin, ka si zboks, si pistollik, nuk e di dhe ajo shampua nuk e lan shumë mirë edhe nuk i bën mirë. Por kremi ishte jashtëzakonisht shumë i mirë. Prandaj nuk thona njerë që është domosdoshme ti marrësh në një Italin kremi, mi bën flokët aq të buta, aq mirë sa nuk e keni iden. Po përveç kësaj, nga kjo firma Renila, ka marrë edhe këto kapsulat që janë këtu, shikoni sa të bukura, ngjajnë si ato karamelet e dasmave. Dhe këto janë kapsula vajore. Do më thënë janë si ato vitaminat, i shtyp edhe nxjerrin një kështu me vaj, edhe lyen flokët. Mi mban jashtëzakonisht shumë mirë. Kjo më pëlqen shumë. Shikoni, unë në një firmë 2 më pëlqejnë, një më rri mirë, kështu me radhë. Tashi do vendos këto, kam marrë edhe një maskë. Tregoj. Kjo është maska, e mora kësaj radhen. Jo në dyqan korean, e mora te Norma e ka i dyqani suedez që ishte hapur në Holland, edhe e mora, thash ta provoj. Edhe kështu kanë qenë këto 2 ditë me mua, shpresoj që t'jeni kënaqur, unë jam kënaqur me juve, edhe pse ka qenë këto ditët e zakonshme të jetës, nuk ka qenë gjë në një udhtim ose në një fani, por mua më pëlqejnë edhe këto ditët e zakonshme, kanë lezetin e tyre edhe kjo koha vetëm, kjo koha që i kushtojmë shtëpisë, vetes tonë, familjes tonë, është një kohë shumë produktive për mendimin tim edhe punës, mos ta harrojmë punën time që më bëri me çaj dje. Kështu njerëz, shumë faleminderit nëse e keni ndjekur këtë video deri në këtë moment, ju jam shumë mirënjohëse, edhe bashkë do takohemi të shtunën me një super video. Besoj se do kënaqem unë, do kënaqeni edhe juve. Që kështu, ciao!